Sot në përgjënjë për sashme. Sepse është interesant ardhja juaj dhe për faktin se përmëndin një qështje të departamentit të autoriteteve amerikane si personi bërë në qështje me gënë nga lu pyetet për të qështje. Mund të pyes një departamentin dhe drejtësis në Amerikë për më shumë. E njini me gënë nga lu pyetet për të qështje. A do vini ti përgjigjeni drejtësisë sa herë tjetër nevojshme? Do i përgjigjeni drejtësisë? Mirupafshim. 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 Ju lutem, ju lutem. Jo, mirupafshim.